I know that I speak for all the NATO allies when I say that we deeply appreciate. Jam I sigurt që mund të flas në emër të gjitha aleatëve të NATO-s kur shpreh se vlerësojmë kontributet dhe sakrificat e bëra nga Shqipëria, ndërsa ka luftuar për krah Shteteve të Bashkuara në spinë bulgar. Si dhe ndërsa ajo vazhdon të jap kontribut përmes personelit dhe oficerëve. Personelit të nënoficerëve në selinë e komandës së përbashkët të ISAF, të dislokuar së bashku me ekipet tona këshillimore ushtarake, si dhe në vendosje të operacionet të tjera. Sigurisht, ju të gjithë jeni ushtarak dhe kuptoni shumë mirë se çdo thot përfundimi i dislokimit, se çdo thot përfundimi i këtij operacioni. Por duke qenë që ju jeni ushtarak, sikurse unë nuk ta kuptoj fare qartë, ju keni të qartë që do të ketë operacione të tjera, do të ketë dislokime të tjera. Për këtë arsye unë kam edhe një herë kënaqësinë të shpreh kënaqësinë time të madhe teksa kam ndjekur punën tuaj. Gjithashtu dëshiroj të shpreh që ndërsa shikoj këtu mbrapa flamurin shqiptar, flamurin e NATO-s dhe flamurin amerikan tek valvitën pranë njëri tjetrit, edhe një herë shpreh kënaqësinë e kënaqërinë time për çdo përpjekje. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në Afganistan për krah aleatëve tanë, si pjesë e misionit Resolute Support, duke kontribuar gjithmonë me vetmohim dhe profesionalizëm, me qëllimin ruajtjen e paqes dhe sigurisë, kudo ku ajo është e mangët apo inekzistente. Dhe njëherë do doja t'ju falenderoja për përkushtimin dhe do doja të kujtonim së bashku vëllain, shokun, mikun, bashkëluftëtarin ton, kapiten Voglin. Tek ai besoj që gjeni frymëzimin për karrierat dhe jetën tuaj.